Rikthehen sërish tensionet në arenën ndërkombëtare, ndërsa ethet se një luftë mund të shpërthejë shtojnë gjithnjë më shumë se herë që SBA dhe Korea e Veriut kërcënojnë njëra tjetrën. Ajo që shton tensionet këtë herë është një shkrim i prestigjozes BBC, e cila raporton se ekuipazhi në bordin e një avioni që po fluturonte në Japoni javën e shkuar pa raketën e lëshuar nga Korea e Veriut. Më 29 nëntor, Korea e Veriut lëshoi një raketë re balistike ndërkombëtare, e cila sipas Penjanit mund të godasë kudo në SBA. Korea e Veriut ka akses në të dhënat e aviacionit civil ndërkombëtar dhe mund të llogarisë trajektoret e raketave që të mos rrezikojnë avionët. Ekspertët thonë se rreziku i një përplasje fatale është shumë i ulët, por jo zero, diçka që ka shtyr kompani si Air France që të shmangin fluturimet pranë Koreas së Veriut. Madje raportohet se shpërthimi i raketave balistike është parë nga dy avion të nisur nga Seuli. Ndërkohë nga ana tjetër SBA-ja dhe Korea e Jugut nuk janë as pak të qeta dhe provokojnë. Dy shtetet kanë nisur stërvitjen më të madhe ushtarake, e cila drejtohet nga forcat e të dyja vendeve. Në stërvitjen e përbashkët janë përfshirë qindra avion, disa prej të cilëve nuk mund të kapen nga radarët. Ministri i Brendshëm koreano-jugor shpjegoi se operacioni në qiejt e Gadishullit korean do të zgjas 5 ditë, ndërsa mbrojtja amerikane merr pjesë me 12.000 ushtar. Pas një lajmi të tillë reagoi edhe Penjani, i cili e konsideroi stërvitjen një provokim të rrezikshëm që mund të shkaktojë në çdo moment një luftë bërthamore.